Para sqarimeve të juaja për progresin që ju e thoni që keni bërë drejtësi, e cili ne nuk e shohim, veç sot shpërfaqen që e pam sot nga zoti Abazi, shohim qartë se çfarë po ndodh me drejtësinë në Kosovë dhe kjo është e dhimbshme. Natyrisht edhe kjo është në vazhdim e asaj që qytetarët e Kosovës nuk shohin drejtësi, nuk shohin punësim për cilët ju sot flit, sa po falet. Për gjysë mandati qeverisë huaj, 100.000 qytetarë të këti vendi e kanë shuar Kosovën. Sot pritjet në ambasada janë skajshmërisht mëdha. Ambasada Gjermane, ambasada Zvicrane, numri është tjerë zakonisht i madhë. Dhe për këtë naturisht, kryeministrin e do t'ju mbajmë për fjale. Premtimet për punësim, premtimet për banesa, cila t'ju i keni dhe për qiftet e reja, premtimet që Kosova dhe të bëtë vend më jetueshëm, po shjetë gjithë dhe ditë që mbesin premtimet kota, e për këtë, natyrisht që duhet ju mbajmë për fjale, sepse nuk mund t'ja lejojmë t'i vendi që të zbrazet gjithë dhe ditë. Kryeministri Kurti e merë fjallën për të përgjigjen shtes? Si që isha duke thënë, jemi duke fuqizuar sektorin e teknologjisë informacionit në Kosovë, dhe vlen të përmendet që në indeksin GTMI të Bankës Botërore jemi renditur nga grupit C në grupin B për fokusin në qeverisje digitale. Migrimi qytetarve në shekullin e kaluar ka qenë rezultat e shtypjes politike, i shfrytëzimit ekonomik, se kemi qenë në okupimin e apartheid, po natyrisht që ka vazhduar edhe pas shlirimit, edhe pas shpalljes pavarësisë për shkak të mungesës së vendeve të punës. Kemi papunësi edhe ciklike edhe strukturore, nuk do të mund të regulojmë shpejt, por aje që farë do të bëjmë ne, është me gjithë dijen e fuqinë tonë, të lidhim tregun e punës me arsimimin profesional që të zbusim papunësin. 20.000 vende të reja të punës jenë hapur gjatë këtyre dy viteve. Sa i përket çështjes së drejtësisë, si pas World Justice Project, jemi të parët në Balkanin Perëndimor tash e 2 vjet, edhe në 2021-shin, edhe në 2022-shin. Dhe jemi të dytët në botë sa i përket përparimit në sundimin e ligjit. E kemi bërë edhe gjykatën komerciale tani. Në luftimin e korrupsionit, sipas indeksit të Transparency International, kemi avancuar për 20 vende në ranglistën botërore. Pra, këto janë evidente edhe sipas organizatave ndërkombëtare. Unë po ju flasë me fakte pozitive, ju dëshironi të kryoni atmosferë negative, qytetarët letë vlerësojnë. Unë kam qenë në opozitë, po kur nuk e kam kritikuar në këtë mënyrë qeverisjen për migrimin. Për migrimin. Sepse, kur nuk kam dashur që të arris migrimin. Pra është e domosdoshme që të mos flitet për migrimin në një mënyrë dëshirore që të rritet ajë.